Të ftuar në këto momente në studio kam avokatin e njohur, zotin Spartak Ngjela. Mirë se vini zotin Ngjela. Kur ju jeni në studio është një ditë e bukur. E di. Po dhe është edhe sot e bukur, pavarësisht nga ajo. Do ta nisim me një. Edhe studioja nuk është pa bukuri. Faleminderit. Faleminderit. Nisur edhe nga deklarata e kreut të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, dje deputetët e opozitës nuk janë lejuar të hyjnë në sallën e parlamentit, pra seanca është zhvilluar vetëm me majorancë. Si do ta gjykonit ju këtë veprim? Do të kishte një akt ligjor. Do të kishte një akt. Atje shumë janë të përjashtuar, e di unë këtë. Pastaj kanë bërë ato problemet me sallën. Po të ishën në përëndim, disa nga ta do të ishën të arrestuar. Nuk preket sovranitet i kombit. A i mund të bëjë atje opozit, mund të bëjë gjithë shka, por nuk mund të pushtoj ose të shkatroj salën. Një takë veprime i ka bërë edhe majoranca e tanishme kur ka qënë opozit. Këtë po të them, sepse ne nuk e kemi akoma dimensionin e deputetit. Êshtë dimension deputetit? Sepse... Pse ka ndodhur kjo, pse po ndodhë kjo dhe pse ka ndodhur këto kote fundit? Se këta kanë hekjur majoritarin. I ka zgjedh popullin në funksion të partijës këta, nuk i ka zgjedh popullin në funksion të vetës. Dhe e shikoni se qëfar kanë bërë? Kanë hekjur personalitetin e parlamentit. Se po të ishën të zgjedh nga popullin ata atje, nuk e kishin ajtë të këllajshme që ti bënin këto gjera. Atere, qëfar duhet bërë? Duhet këthuer urgentisht të majoritari. Unë e kam thënë ka një vit që thëmë. Kërkon vullnet edhe kjo? Ajo kërkon vullnet politik, po këta nuk e bëjnë, sepse me majoritar nuk janë të sigurt. Asnjëra palë besoj? Edhe kryetarët e partive me majoritar nuk janë të sigurt, sepse revolta e mbrëmshme e shoqërisë nuk jep votën. Ja jep partisë dhe nuk ja jep atij. Si ajep kryetarit? Po, si ajep kryetarit, si ajep ati tjetrit, në në kryetarit. Më kuptoni si ajep një nga atyre deputetve që kanë bërë skandale. Pra, gjështja është që ne du të këthemi të majoritari e kemi domës do shmëri, sepse fryma kolektive që vjen nga komunizmi në Shqipëri, kryon këto aksese. Se ajo ishte frym kolektive e kontroluar nga një diktator. Kurse kjo është frym kolektive e pa kontroluar. Njëri thotë kështu, tjetëri thotë ashtu, por është frymë kaotike. Por është frymë kolektive që nuk i intereson parlamentin. Nëse ju, avokat, do të ishit kryetar parlamenti, si do të kishit vepruar ditën e djeshme? Duke u nisur nga fakti që ngjarja e djeshme ishte e pa precedent. Do shikonja kishte apo s'kishte vepër penale. Kjo do ishte kryesorja. Shiko, në qoftë se fillojnë krizat të tilla me konflikte, të cilat kryojnë akses në opinionin publik, pushtetit gjyqësor do të shikoj urgentisht faktin, kemi apo s'kemi vepra penale. Goditja e tre prej tyre për vepra penale neutralizon situatën. Shqiptarët kanë një shpreje që është edhe veru dhe jugut. Frika ruan vreshtat. Ligi ruan rendin. Ka marrë funde? Ndërkohë, vetëm pak minuta më parë, deputetja e Partisë Demokratike, zonja Ina Zhupa, deklaroi për breaking se shumë shpejt do të ngrejë një padi penale ndaj kryetares së kuvendit, zonjës Linda Nikolla, por gjithashtu edhe ndaj gardës Republikës, të cilët kanë blokuar dhe nuk kanë lejuar hyrjen në seancën, në salën e seancave plenare të deputetve të opozitës. Në qoftë se do ishte blokuar parlamenti, vepra penale do ishte shumë e rëndë. Dhe më thënë funksioni i parlamentit. Po qëfar kanë këta? Këta kanë një majorancë jo të vogël. Dhe kemi majorancën, thotë, nuk ka që na duhet opozita. Po opozita qëfar, thotë? Opozita, thotë, ne s'kemi asë një shansë tjetër me preashtim të kryojmë një konflikt për të bërë një kryengritje. A i këtë gjuar këtë thonë? Që të faktorizohen e këtë mënyrë. Të dyja janë pavlerë. Por fajnë e ka opozita. Nuk blokohet parlamenti. Në çdo vënd botës është vepër penale.
Pse do blokosh parlamentin ti, nuk ke verb, nuk ke eloquence, nuk ke fakte për të goditur, atje ajo është, është pasqyra kryesore të cilin, në të cilin shqiptarët shohin shoqërinë e vetë. Shoqëria jonë atje e shikon, atje e ka pasqyrë në saj. Këta thujen pasqyrë. Kuptoni ku janë? Pse? Por nuk janë për parlamentar, janë me frym, kanë ardhë si frym, nuk kanë ardhë si individualiteta për arsyen që jau thash. Duhet kthehemi urgjentisht tek majoritari pastër. Ndërkohë që për herë të parë dje kreu i grupit parlamentar zoti Gazmend Bardhi ka qenë i pranishëm në tubimin poshtë shtëpisë së ish-kryeministrit Berisha. Që nga dita që ka nisur këto tubime, zoti Bardhi dhe grupimi që e mbështet atë nuk kanë qenë asnjëherë të pranishëm. Çfarë ka ndodhur dhe ky veprim vjen më një herë pas kthimit të tij nga Amerika? Mund të ketë një lidhje, janë spekulime të medias, arini do të jepni një shpjegim? S'kam ça shpjegimi jap, sepse Washingtoni ka deklaruar që Spakun e drejtojmë ne. Saliun e ka arrestuar Spaku. Këtu mbyllet logjika. E para. Dhe Saliu është non grata në Amerikë. E kuptoni tani? Që se si çfarë lidhje ka? Çfarë po ndodh? Po si e lexoni këtë veprim të zotit Bardhi? Por ne nuk e dim që kanë bisedoar në Amerikë, pas e kanë dëbuar nga Amerika, ikë dhe s'kemi punë me ty, ku dim që ne? Gjërë sa ka ardhë ka që revoltuar, sa ikën nga pozicioni A në pozicionin B, dhe shkon të Saliu, që është në grata në Amerikë, nuk dje si e kanë pritur atje. Është e kundër ta, sa ke thatë ju ekuacionin është ndryshe, se kanë pritur, ose e kanë pritur ftot, nuk e dim, por qështja është, do të marim, kujdesensën e faktit. Fakti është ky, Saliu është i arestuar nga Spaku, Spaku drejtohet nga Washingtoni dhe edhe deri diku edhe nga BE-ja, se ata e financojnë për të na shpëtuar ne nga korrupsioni, Saliu është i arestuar për korrupsion, Dhëndri i Tri është i arestuar për korrupsion, për shifrat më dha, a kuptoni ku jemi? Dhe këta i thonë popullit, lironani ne, ata nuk i shkojnë. Pse nuk i shkojnë? Sepse e kuptuan që këta kanë parat palikshme. Shumë e thjeshtë është historia. Po këta pse luftojnë? Këta kanë të drejtën të luftojnë, shdo i pandehur, ka të drejtën qoj luftën e të deri në fund. Po kësh preson që popullit do ngrije për të qëtiruar këta.